Qytetarëve u vjen turp të kërkojnë ndihmë në qoftë se kanë problem me pagjumësinë, lodhjen kronike, disponim të ndryshueshëm, të cilët janë simptome të depresionit. Sipas statistikave të Ministrisë së Shëndetësisë, në vitet e fundit janë shtuar udhëzimet mjekësore për qytetarët që vuajnë nga depresioni. Tatiana Baevska-Vuçković, drejtoreshe e shtëpisë së shëndetit publik në Shkup, në kuadër të së cilës funksionon edhe qendra ditore për trajnimin e të sëmurëve nga depresioni, thotë se shumë qytetarë që vuajnë nga kjo sëmundje kanë turp për të kërkuar trajtim mjekësor. Numri nuk është më i madh në krahasim me atë që kemi pritur, megjithatë po punohet në këto qendra. Shpresojmë se qytetarët do ta marrin guximin dhe do të prekin deri tata, pasi që këshilla dhe kujdesi mjekësor prej profesionalistëve është e pazavendësueshme. Si pas saj, gjatë të këti viti, 230 pacient kanë vizituar qendra ditore për trajnimin e depresionit në Shkup. Pacientët e trajtuar kanë pasur probleme me lodhjen kronike, pagjumësin, disponim të ndryshueshëm dhe probleme tjera të natyrës psiqike. Ministria e Shëndetësisë 3 vite më parë paralajmëroi hapjen e 36 qendrave të depresionit në kuadër të enteve shëndetësore publike në Maqedoni, por tani funksionojnë vetëm 15 prej tyre. Nga kjo ministri nuk japin të dhëna të sakta se sa ato po vizitohen nga qytetarët. Numri i personave të cilët shërohen vazhdimisht ndryshon. Në përgjithësi, qendrat për depresion në Shkup dhe Delçev janë më të vizituara nga ana e qytetarëve. Qendrat për depresion funksionojnë dhe janë në dispozicion të atyre qytetarëve që kanë nevojë. Mjekët theksojnë se stresi, jeta e shpejt, ushqimi jo i shëndetshëm janë shkaktar fillestar të simptomave të depresionit. Sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë, njerëzit që jetojnë në zonat urbane më shumë janë eksponuar sëmundjeve psikike, sesa ato që jetojnë në vendbanime rurale.